I've seen the world, done it all, had my kids. Opinioni jo vetëm i sentes politike, por gjithë ditëve e temave të javës u vendos në pallatin e brigadave. Nga klerët më të lartë e deri tek personazhet e showbizit, ngjitën shkallët e pallatit mbretëror dhe u gjendën në hollin ku gazetari Blendi Fevziu kishte rezervuar pritjen për librin e tij të fundit. E nëse në rastin e meshkujve veshja në një event të tillë është e zgjidhur, thjesht kostum, për femrat zgjedhja vështirësohet. Nga fustanet e koktelit e deri tek ato për mbrëmje gala, pasuruar edhe me aksesor, u pan në ballon e promovimit të librit Ahmed Zogu. Por cilët ishin figurat që ranë në sy për lukun dhe jo vetëm mbrëmjen e sentes? Kryeparlamentari Ilir Meta, i cili prej kohësh ka krijuar stilin e tij me xhaketa me kuadrata, kësaj here kishte guxuar edhe më shumë, duke sjellë një paraqitje casual me xhinse. Ndoshta Elvana Gjata mendoi se pritja do të mbahej në oborrin e pallatit mbretëror dhe ndaj nga koha e lagësht erdhi e veshur me një pardesy shiu. Shako Hoxha i sportit gjithashtu e tregoi profilin, kur këmisha jashtë nuk i fsheu dot xhinset. Ekstravaganca e modeles Aurela Hoxha edhe kësaj here nuk zhgënjeu. Dekolteja e egzagjeruar tërhiqte menjëherë vëmendjen. Në këtë mbrëmje u pa edhe ish guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Ardian Fullani. Për herë të parë në publik, mbrëmjen e sentes në promovimin e librit Ahmed Zogu u shfaqën edhe çifti Shkëlzem Berisha dhe Armina Mevlani.